familjet e Shqipëris, që të gjithë shqiptarët të ndihen të lirë, të barabartë dhe të bashkuar, në mënyrë që të gjithë shqiptarët njëherë e përgjithmonë të ndahen nga smundja më rrezikshme që ka prekur ndonjëherë kombin tonë, nga smundja më e pabesë, nga smundja edhe më antishqiptare, që është pikërisht kjo rilindja e faqezimve. Sepse ne jemi pasardhës të Petronin i Luarasit. Dhe atyre rilindasëve të vërtet, që dhanë jetën për gjuhën Shqipe. Ndaj, të gjithë së bashku nga kjo konvent, të nisemi drejt 12 nëntorit, ditës së protestës kombëtare që na pret. Për t'i treguar gjithë Shqipërisë e gjithë botës, dhe ne jemi popull shqiponjash, e nuk ka sorrë rilindje që i trëmbë shqiptarët. E gjithë së bashku të nisemi drejt 14 majit, ditës së triumfit, të pluralizmit mbi monizmin, të lirisë mbi tiraninë, të zërit dhe të fuqisë së qytetarëve ndaj arrogancës e cila keq trajtoi jo vetëm qytetarët e Tiranës, por të gjithë qytetarët e bashkive dhe të qyteteve të Shqipërisë për 4 vite me radhë. 100% pushtet rilindas në 4 vite në Shqipëri. Asnjë këshilltar opozitar nuk e gjen dot, jo në një vend NATO-s, jo në një vend Europës, as në vendin më të fundit të Afrikës, nuk e gjeni dot të pushtet absolut. Çfarë solli? Arrogancë absolute, arbitraritet absolut, korrupsion absolut, shpërngulje absolute. Ndaj, erdhi ora për t'i dhënë dëshkimin e merituar. Dhe jam shumë i kënaqur që jemi tashmë të angazhuar të gjithë edhe me Partinë Demokratike si partia kryesore e opozitës për ta bërë referendumin një realitet dhe për t'i dhënë mundësinë dhe fuqinë të gjithë qytetarëve të Shqipërisë që njëherë e përgjithmonë jenë ata zotër të këtij vendi dhe kur pushteti i radhës. Referendumi ka qenë angazhimi kryesor i Partisë Lirisë nga 25 korriku dhe do të vazhdoj të jetë kryesori dhe për realizimin e tij ne do të bëjmë çdo sakrificë në mënyrë që t'i kthejmë fuqinë popullit të Shqipërisë. Rrof Liria, rrof Shqipëria Europiane. Që i dhatë kësaj konvente.